Si do takimi zgjedhjet e dytë varet nga situata që do ta ketë Kosova dhe shtetet e tjera nga pandemia dhe varet nga institucioni vetëm i cili sjell vendime në këtë rast e pra është Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Ne jemi të përgatitur për të filluar në shkolla, mirë po nëse rrethonat dhe instituti vendos ndryshe, atëherë do të përpiqemi të mobilizojmë simdhënësit që të jemi sa më të suksesshëm mësimin online, apo nga larg, edhe pse do të ketë të lashën, nga se edhe kësaj radhe mësimdhënësit jo të gjithë janë pajisur me mjetet teknologjisë, e mos flasim për një numër nxënësish të cilët fatkeqësisht edhe gjatë vitit kaluar shkollor mbeten goxha jashtë procesit mësimor, nga se u mungonin mjetet për të inkuadruar në këtë mësim. Ky vit i shkollor që jemi është nga më vështirë, e unë e di se këto vështirësi do të na përcjellin edhe në gjyqjetorin e dytë. Mësimdhënësit do të bëjnë pamundurin që realizojnë procesin mësimor aq sa munden e din, por do të ketë të lashe, edhe të lashe do të shtohen nëse do të jemi detyruar të kalojnë mësimin online. Do të jetë kohë vështirë, e sidomos për atë pjesën e nxënësve që u përmend nga moshi, që ishin diku më shumë se 9000 nxënës të cilët kanë pasur të lashe me procesin mësimit online. Uroj që me buxhetin e ri e me ndryshimet që do të bëhen buxhet, një pjesë konsiderueshme të mjeteve do të dedikoj arsimit jo fundit për kërkesat tona që i kemi sindikale, por për të krijuar kushte ndryshe në shkollat tona. Njëri prej prioriteteve do të jetë që të vazhdojmë me trajnimet, nga se mësimdhënësit e Kosovës kanë nështruar shumë kërkesa për trajnime në mënyrë që me këto trajnime ata dhe po arrijnë një uri të reja. Do të angazhohemi me tërë kapacitetet që kontrata që pritet të reja të nënshkruat të realizohet në tërësi. Uroj që institucionet e shtetit planifikojnë me kohë mjetën në mënyrë që të mos kemi nevojë të shkojmë gjykata.